Një gjyqësor etik dhe i ndershëm do të sigurojë që prokurorët dhe gjyqtarët e korruptuar më në fund të mbahen përgjegjës. Ditët e marrëveshjeve të pista dhe drejtësisë së mohuar janë duke përfunduar. Një sistem i drejtësisë penale që është i ashpër me korrupsionin dhe krimin e organizuar do të sigurojë besim tek bizneset e lishme që interesat e tyre do të mbrohen. Së dyti, një sistem gjyqësor i reformuar do të zbatojë shenjtërinë e kontratës. Investitorët e huaj dhe vendas kërkojnë siguri se kontrata do të respektohen dhe do zbatohen. Investitorët duhet të kenë besim se ata do të kompensohen për shitjen e produkteve dhe shërbimeve të tyre, sipas kushteve të dakorduara nga secila palë. Së treti, një sistem ligjor i drejtë dhe i pavarur do të nxjisë bizneset të kërkojnë regjistrim zyrtar dhe do të pengojë aktorët e pandershëm të paguajnë rishfet për të shmangur detyrimet e tyre tatimore. Investitorët e respektuar përpiqen të vazhdojnë në përputhje me ligjin dhe të pagojnë taksat e tyre. Megjithatë, pronarët e bizneseve janë ankuar se shumë nga konkurrentët e tyre të huaj edhe vendas, përfshirë shumë kompani që veprojnë jo zyrtarisht në Shqipëri, nuk paguajnë taksa. Një gjyqësor i reformuar do të ndihmojë nivelimin e fushës së lojës për çdo biznes me reputacion që vepron në Shqipëri. Së katërti, një gjyqësor i drejtë dhe i pavarur do të sigurojë mbrojtjen e të drejtave të pronës së patundshme. Investitorët përmendin kaosin rreth pretendimeve pronësore si një shembull se si sistemi ligjor ka penguar rritjen ekonomike afatgjat në Shqipëri. Në një rast tipik, një familje ju kthye një parcel prone, por nuk ishte në gjendje ta merrte përfundimisht pronësinë për më shumë se 20 vjet. Më vonë dolën pretendues të tjerë dhe pas dyerve të mbyllura, këta i bindën gjyqtarët se toka duhej t'u jepej atyre. Kjo praktik në rrogoz të vjedhjes së pronës së njerëzve të tjerë do të ndalet së shpejti. Së pesti, një sistem ligjor profesional do të sigurojë mbrojtjen e të drejtave të pronësisë intelektuale. Idetë dhe njohurit janë një pjesë etike e tregtisë dhe investimeve, dhe investitorët kërkojnë besim që të drejtat e tyre të pronësisë intelektuale respektohen, dhe shkelësi do të nxirren përpara drejtësisë. Së fundi, një sistem ligjor i ndershëm dhe funksional do të sigurojë që zyrtarët e korruptuar ose do të mendojnë dy herë ose do të paguajnë çmimin që kërkuan rishfet. Korrupsioni në portet dhe pikat e kontrollit kufitar është një nga faktorët më problematik për investitorët dhe tregtinë ndërkombëtare, si edhe një problem që u përmend në indeksin e biznesit të dhomës amerikane të këtij viti. Nëse zyrtarët e korruptuar të doganave nuk do të bëjnë punën e tyre, një sistem ligjor i reformuar do t'i largojë ata për të krijuar hapësirë për njerëz me reputacion që do të bëjnë punën. Shtetet e Bashkuara kanë besim se reforma në drejtësi do të krijojë një klimë biznesi të drejtë, transparente dhe të parashikueshme, të lirë nga korrupsioni. Kjo do të jetë më mirë për bizneset tuaja dhe për kompanitë amerikane që duan të investojnë këtu. Faleminderit shumë dhe ju uroj shumë sukses.